Çka do t'i pysni banorët për darkën e të nominurve, veç ata që janë të nominum? Shkoni tek profili zyrtar në Instagram apo në Facebook, bëjeni pyetjen e juve, por hajdeni me të njëjtën pyetje, shkruani edhe këtë unë këtu në koment, që pastaj ta shohim cilën pyetje t'juven e kanë lexu, edhe ta komentojmë zbashku. Darkat e nominuarve është sonte në ora 21, që bashkë do ta shohim dhe do ta komentojmë, kuptohet. Ama duni mi marrë disa këshilla. Mos bëni pyetje, për shembull, mi drejtu Shkurtës, Hygertës, Najlirit, Ibros, Labit, Albës, mi drejtu e pse ke thonë ti ati kështu ashtu, se nuk ja lexojnë. Nëse përbën informacion për jashtit, nëse nuk është pyetje për m'ja vdhez lojën, nuk ja lexojnë pyetjen. Pra, çka duni ju me bo, është me bo pyetje që e dhezin lojën edhe që ja lexojnë, bëni të njëjtën edhe të ata në profil për ata me marrë shembull, edhe të unë këtu ta shohim cilën për juve e kanë përzgjedh, edhe e diskutojmë zbashku atë pyetje pasi që të kryet darka e nominuarve, çka ka prua e pyetje edhe kush u kon ai që e ka bo pyetjen.